Të nderuar të rishikues, mirëmbrëma. Orë dhe fundit ne u detyruam të sprostojmë programacionin ton, programin, për shkak të dy ngjarjeve të këtyre orëve, të cilat menduam që janë më të rëndësishme se ato çka ne kishim përgatitur. Së pari, në mes ditë, diçka pas orës 2, 14, Gazmend Bardhi, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, doli në një konferencë së shtypi dhe pak a shumë tha që vllai i kryeministit ka lidhje me trafikantët e drogës dhe me laboratorin e kokainës në Zibrak. Bardhi deklaroi se ka prova dhe ato, këto prova, tha ai, gjende në dosje, por prokurorët i kanë fshehur. Kjo ishte pjesa ngjarje e parë e pas mes ditës së sotme. Pak orë më vonë, SPAK kreu arestimet shumëta në bashkinë e Tiranës, e cila duke se shkryrë në një fole korupcioni. Drejtorë dhe zyrtarë dhe velijajtë po shkojnë njëri pas tretit në qeli. Dy drejtorë të rëndësishëm sot dhe disa punojnës të tjerë dhe duke sikur fiqëtë që mlitë të velijaj, në të gjitha kod, duket që ja kanë gënë të gjithë. Mi kanë mbledhur dhe fare kod, fiqëse, e dikush. Pra, këto dy ngjarje kemi për mbrëmjen e sotme. Ndërkohë, në pjesë, vetëm një ndryshim do të kemi në pjesën e dytë, ku gazetari Denis Dynjaja, mi mbrëma Denis, do të ndimoj në pjesën e parë, dhe Belin Këlliçi do të zërë vendin e ti, që është edhe një protagonist i ngjarjeve në bashkinë e Tiranës, do të zërë vendin e ti dhe do të vijojmë. Pra është Denis Dynjaja, që u përshëndetëm, Martan Hoxha, gazetari njohur investigativ, mirë mbrëma zëtë Hoxha, Andi Bushati dhe Neritan Sejamini, faleminderit, mirë mbrëma. Tani, të ndjekim paka shumë, qëfar tha Gazmend Bardhi në daljen e ti publike, në konferencën e ti për shtyp. Sinkroni një të lutem. Në shumicën e raporteve të shërbimit, të grupit policor të vëzhgimit, ku rezulton të jetë përfshirë dhe identifikuar të gjithë personat, evidentohet gjithmonë një person i pa identifikuar që përshkruhet si personi i moshës 45 vjeç me flokë të shkurtra. Olsi Rama është i datë lindjes 1969 dhe në këtë periull ka qënë egzaksisht 45 vjeç. Nga të dhënat e sistemit TIMS, rezulton se vllai i kryeministit Olsi Rama është përdorues i kësaj makine. Automjeti me këtë targë që në datën 13/2015 drejtohej nga personi i pa identifikuar i moshës 45 vjeç, është përdorur për hyrje dalje nga të tre antarët e tjerë të grupit kriminal dhe antari 4, Olsi Rama, gjithashtu e ka përdorur atë në 7 raste. Përdorimi i të njëjtit automjet më së paku provon miqësinë e konsoliduar të Olsi Ramës dhe bosit të laboratorit të Xibrakës, sot në arrati dhe pa gjetur nga policia, Genci Xhixha. Dyshimi i jetuesve shqiptar, si shtohet në dosje, ka qënë që Genci Xhixha është njoftuar paraprakisht për mundësin e arrestimit dhe është larguar nga teritori shqiptar në mënyrë ilegale në datën 14 janar 2015. Olsi Rama rezulton të ketë dalë nga pika e kalimit kufirit në Morinë, egzaktësisht në datën 14 janar 2015, ora 15:38 minuta, vetëm disa minuta pasi policia kishte ndërhyrë në laboratorin në Xibrak. Nga verifikimi i sistemit TIMS, Olsi Rama, ashtu si Genci Xhixha, konstatohet se ka hyrje dalje të shpeshta dhe me kohë të shkurtër nga muaj tetor 2014 deri në janar 2015. Nga verifikimi i sistemit TIMS, rezulton se vllai i kryeministrit Olsi Rama ka dalje jashtë territorit të Republikës Shqipërisë, egzaktësisht
në datën 7 nëntor 2014, një ditë përpara mbërritjes në Shqipëri të dy shtetasve kolumbian, sipas vendimit të gjykatës ku është dënuar grupi kriminal, rezulton se personi pa identifikuar është ai që ka bërë të mundur ardhjën e tyre në Shqipëri në datën 8 nëntor 2014. Në momentet që ne vum në transmitim fragmente nga intervista e Gazbardit, Olsi Rama ka reaguar. Nëse regjia mundet të më paraqitet edhe një portret të tij, unë do t'a lexoj reagimin e tij. Nuk jam as i shokuar, as i habitur nga kjo nxjerrje një akuze të përsëritur vite më parë për njeriu që nuk ka lënë pjesë të familjes time pa prekur paburërisht. Futja e njerëzve të familjes tonë, nga baba i ndarë nga jeta para se Saedi të merte detyrën, tek i biri, kur ishte vetëm 10 vjeç, në çorbën e tashathemeve dhe akuzave nga më monstruozet, që kundështarët e tim vëllai i sajojnë, se zdin se si ta mundin atë me votë, është një mizerabilitet njerëzor që ne fatkeqësisht e kemi pranuar si një realitet, por të cilin duhet me dojë mosë të ndryshojmë sa nuk është shumë vonë. Deri më sot nuk isha marrë asnjëherë mundimin t'ju përgjigjesha akuzave prej meje, drejt meje, i ndërjeshëm se këto ishin dhe janë pjesë e baltës politike ndaj tim vllaj e ndaj meje. Kush më nje e di sa i pastër jam dhe se kjo baltë nuk më përket ndaj dhe nuk kam dashur ta hedh mbrapsht. Të njohësh njerëz dhe madje edhe të udhëtosh me ta në ndonjë rast apo në më shumë raste, nuk është as diçka për të cilën duhet t'i marrësh lejë apo t'i japësh llogari kujt. As diçka që të bën fajtor, për çfarë do faji, dikush prej tyre mund të kryej faji që dikush prej tyre mund të kryej në jetën e tij personale. As nuk e moj dhe nuk kam asnjë arsye ta fshe që unë kam njohur në distancë një nga personat në fjalë, po as pak atë për të cilin me aq zelë dëshirë ma akuzon ky kanakari i ati shalatanit famkeq, që na ka sulmuar me qindra erë familjen, ndërsa bën tani prokurorin politik për një çështje të hetuar dhe gjykuar ku unë s'kam kurfar lidhje. Megjithatë, s'është as puna ime, as natyra ime, të japet marrë me burra që si shtot populli s'kan që bëjnë gomarit dhe i bjen samarit. Unë kur s'kam patur punë me këtë shtet, kur i ka në vitin e mbrapsht 1997 në kushet e kërcënimit të jetës, dhe pasi jam kthyer në këtë vend ku drejtoj klubin e futbollit Partizani. Jam krenar për tim vëllai, votoj me kënaqësi si pjesë e shumicës së shqiptarëve për kaq vite dhe ja bëj Allah pjesën time të baltës familjare për shkak detyrës së tij. Por as jam përfshirë ndonjëherë në politikë, as me hallet e punës së tij, dhe as i kam shkuar ndonjëherë në zyrë, apo kam kërkuar ndonjëherë prej tij ose ministrave të tij ndonjë favor. Për shembull, më vjen keq që prej vitesh klubi Partizani kërkon pas sukses nga Ministria e Mbrojtjes krimin e disa barakave të shkatura dhe të ushtrisë në teren sportiv për t'ja bashkuar kompleksi sportiv që presidenti i klubit e ka investuar vetë dhe asgjë nuk lëviz. Në vitin 2025, Shqipëria do të mikpres Europianin e të rinjve U17 dhe stadiumi Partizani të shpërndjetur si një nga stadiumet e këti kompeticioni që vjen për herë të parë në Ballkan. Uroj që qeveria t'ja japë në fund Partizanit ato baraka që kalben mbi tokë, pas një ushtar rrotull tyre, që klubi ynë të krijoj një hapësirë të re të gjelbërt për shumë djemt e vajza që luajnë futbol. Nësa përsa i takon lidhjeve të mija me drogën, ato janë po ajtë vërteta sa lidhja me të vërtetën e këtit pa burit që ma akuzon. Kështu që edhe kaq sa i kushtova këti teatri kuklash, e shpenzova vetëm në emër të dinjitetit të rolit tim si drejtues si një klubi futbolli, ku racizmi dhe droga konsiderohen armi i njerëzit dhe shoqërisë. Ky pra është reagimi i Olsi Ramës. Tani, Zoti Hoxha, ti rikthemi kësaj ngjarje, sepse ka ndodhur 10 vite më parë. Kush është grupi i arrestuar për Xhibrakën, si u ndërtua laboratori, sa më shkurtë, në mënyrë pastaj që të bëjmë dhe konkluzione apo sinteze. Tere, në 14 janar të vitit 2015,
është kryer një operacion në të cilin kanë marrë pjesë shërbimi shqiptare të policisë antidrog, forca e posaçme operacionale, në mbështetje të tyre ka qenë forcat Renea, drejtoria e policisë së qarkut Elbasan, të cilët nuk kanë ditur gjë në fakt për çfarë po bë, informacioni ka qenë mjafti është mbajtur deri minutën e fundit, pra është mbajtur mjaft sekret, sepse informacioni fillestar mbi këtë operacion ka ardhur nga autoritetet gjermane. Dhe autoritetet gjermane e kanë ndjekur çështjen, kanë qenë dhe prezent me përfaqësues të tyre në terren kur është bërë ndërhyrja në mesditën e 14 janarit të vitit 2015. Gjatë atij operacioni në dalje në rrugën nacionale Elbasan-Librasht, në krahun e djathtë të rrugës, për ngjitur me rrugën, në fshatin Zibrak, është gjetur në një ambient i cili mendohej që përdorej nga një kompani fasonësh, një laborator për përpunimin e kokainës. Në atë laborator janë kapur sasi të konsiderueshme të kokainës, janë kapur shtetas shqiptar dhe dy shtetas kolumbian, të cilët kanë qenë kimistët dhe bënin përpunimin e lëndës narkotike. Pra, ky ishte një nga laboratorët që deri në ato momente cilësohej më i rëndësishmi që ishte kapur ndonjëherë në Shqipëri. Objektivi i atij laboratori ishte lënda narkotike, kokainë, e cila vinte nga Amerika Latine, kryesisht nga Kolumbia, dhe nisej nga një kartel i cili dispononte jo thjesht lëndë narkotike, por dhe kimistët, të cilët nga gjendja fillestare e kokainës e kishin kthyer kokainën në një tretësir që u vishej teshave të ndryshme, vinin tesha kryesisht tesha të përdorura, që ishte forma më masive deri në atë moment e kokainës, dhe më mbrapa kjo sasi kokaine nëpërmjet një procesi kimik që bëj në laboratorin e Zibrakës rikthej në gjendje fillestare. Këtë gjë, pra ta ktheje kokainën, pra ta bëje të transportueshme dhe të pamundur për ta kapur nga autoritetet, nga skanerat, se gjithë problemi skanerat ishin, dhe pastaj të riktheje prapë në gjendje fillestare, ishte një proces i vështirë dhe këtë e bënin vetëm kolumbianët. Kjo është zbulimi bërë nga gjermanët, ë? Tani do ta shpjegoj edhe pse si e zbulon gjermanët. Dhe çfarë ndodhi? Në momentin kur janë kapur dhe kimistët kolumbianë, aty u zbërthyej gjithë skema, pra u gjend edhe u zbulua dhe mënyra se si kthehej kokaina në gjendje fillestare dhe bëi gati për treg. Pse ishte zgjidhur Shqipëria dhe pse ishte zgjidhur pikërisht ky vend në dalje të Elbasanit, i cili duke një vend kreti pa rëndësishëm. Deri në ato momente nuk është se kishte patur kishte qenë në vëzhgim të autoriteteve tona. Në momentet e para kur grupi ka testuar linjën nëse ishte në gjendje të afuste kokainën në Shqipëri apo jo, bashkë me kokainën që vinte në formën e tjetërsuar, pra për të mos kapur nga skanerët, ishte futur dhe një sasi kokaine në pluhur, e cila testonte dhe aftësitë që kishte grupi shqiptar për të trafikuar nga Amerika Latine, pra direkt nga Amerika Latine, sasi të mëdha kokaine, dhe aftësia që kishte po ky grup që të bashkëpunonte me autoritetet dhe garancia që kishte marrë ky grup për mos u prekur nga autoritetet. Tani çka ka ndodhur? Momentin që organizata në Shqipëri krijoi gjithë infrastrukturën, pra bëri gati, bleu ambientet, solli pajisjet që duheshin aty, solli kimistët, gjeti mbulimin e objekte e biznesit që do bëj aty, krijoi lidhjet, kontaktet dhe besimin në Amerikën Latine, rënë dakord se si do të bëshin pagesat, dhe janë bërë pagesat për sasitë e para që kanë ardhur. I duaj midis të tjerës, ylli, dhe besoj kjo është pika që e lidh gjithë historinë me gjermanët, i duaj një treg i qëndrueshëm ku do shiste sasi kaq të mëdha. Sepse sasi kaq të mëdha nuk mund të shitesh në territorin e Shqipërisë. Pra bëj fjalë për një laborator i qëndrueshëm, i cili do përpunonte sasi të mëdha kokaine për një kohë të gjatë. Si do shkojnë perëndim dhe Gjermania ishte? Tani, një nga vendet ku do shitej ky kjo kokainë ishte pikërisht Gjermania. Dhe kontaktet e grupit, pra pjesë të kësaj organizate,
Në disa vende, sepse ata nuk se kishin vetëm objektiv vetëm Gjermanin, në disa vende filluan televizin në treg dhe të kërkojnë blerës. Pra blerësit e fundor, blerësit e pakicës. Në Gjermani, ata kishin ankuar me një çift burre grua. Dhe këta me një u vunë në lvizje në Gjermani për të kërkuar treg për të shitur një sasi prej 100 kg kokaine. Kaq ka qenë parë. Si fillim? Si fillim. Dhe në momentin e parë që ata janë futur në treg dhe kanë kërkuar blerës për këtë sasi kokaine, autoritetet gjermane me informatorët që ata kishin në treg, me bashkëpunimin që ata kishin dhe me agentët që ata kishin të infiltruar brenda grupeve kriminale, siguruan informacionin që një operator i ri, i cili vinte nga Ballkani, fillimisht dhe më vonë u specifikua që vinte nga Shqipëria, po tentonte të futej në treg dhe po kërkonte të trafikonte sasi të mëdha. Dyshimet ishin atkohë që edhe rival të grupit atje, që e morën vesh këtë gjë dhe pan po hytej një operator i fuqishëm, që po futej më një herë në treg me sasi të mëdha, mund të prishte atyre tregun. Në këtë momente, jo futën në lojë autoritetet gjermane. Autoritetet gjermane ndjekin çiftin e shqiptarëve që po kërkonin tregun për ta shitur këtë lloj produkti në sasi kaq të mëdha, se ende nuk ishin bërë gati. Dhe nga gjurmimet që bën autoritetet gjermane, doli që baza nga ku do vinte kjo sasi e madhe kokaine, ndodhej në një lokacion afër kryeqytetit Shqipërisë, jo më larg, thuajse 60 km nga kryeqyteti i Binte Zibraka. Era. Erdhën në vetë në Shqipëri, kërkuan që kjo gjë të mbajnë në sekret të plot, ata kishin dyshime që në këtë organizatë autoritetet shqiptare mund të ishin përveç autoritetit, do të ishin persona shumë të fuqishëm të botës krimit, të cilët kishin akses dhe kishin marrë garanci edhe nga Agjencisë Zbatimi Ligjit në Republikën e Shqipërisë. Prandaj, baza, ku është mbajtur për muaj të tërë në vëzhgim, hetimet ka nisur që nga pranvera e vitit 2014 dhe goditja u bë në muajin janar, pra në 14 janar të vitit 2014. Gjatë ndërhyrjes që ka bërë policia jonë atje, si sa shkapi grupin e person, sigurisht nuk kapëm gjithë, por binte në sy që në grupin e personave të kapur kishte personazhe, pra Ermal Hoxha, nipi i diktatorit. Cili zhiruar tani, ha? Po e ka kryer dënimin. Kjo ngjarje për ka ndodhur 9 vite më parë. Dënimet e tyre maksimumi kanë qenë 10 vjet burg dhe apeli pastaj e uli sepse u dënuan shkallëpar. Dhe mes personazheve më rëndësishin që ishte aty Genci Xhixha nuk u kap. Iku. Dhe ky ende nuk është arrestuar. Ky dyshohet që vazhdon të jetë akoma në Amerikën Latine dhe vazhdon aktivitetin. Dhe pse nuk është arrestuar dhe këtu ngrihen akuzat e opozitës që janë Ylli, shpeshherë ngelen Genci Xhixha. Ne flasim që për këta që janë në nivele të larta nuk kapen dhe përfundojnë në pajë, ku ka ikë nga Amerika. Është rasti sigurisht. Kishte dalë kjo gjë. Tani, kush e bëri, kush i dha ngjarjes peshën e më përveç laboratorit që u kap aty, sasisë madhe që u kap, kolumbianëve që ishin kimist aty, informacionit të madh që kishte sjell autoritetet gjermane, ajo që e bëri në ato moment dhe kryoi mjaft vëmendje, ishte fakti që në këtë sipërmarrje kriminale ishin përfshirë pjesëtarë të rëndësishëm të cilët kishin qenë edhe më parë aktiv në botën e krimit në Shqipëri. Bëhet fjalë për organizata me një historik gati 3 dekada në Shqipëri. Tani tyjmë te dhe okay, jemi okay. Pa një minutë, se këtu do vite ka që do të. Pra, jo po ta bëjnë në formë pyetje unë se para se të dilte Olsi. Aty ishin ca të tjerë që janë e më të fuqishëm, ishin ata përpara. Olsi doli rrugës në pjesën e politikës. Po te politikat se kush, pa politik si do vesh Zibrakti. Themi do të lidhet mush. Themi do të ndonjëri nga këta të tjerë. Tani, Ylli, ne nuk mund të themi ata që janë dënuar. Ata janë aktivitet. Pra dënuar janë punë. Rregull, ata janë punë, thoj. Kështu që okay. Dhe besoja në masë mund të jenë duke ndjekur emisionin. Tani, prova kryesore e denoncimit Gazment Bardhit është automjeti me targë A653DM, e cila rezulton të jetë përdorur nga Genci Xhixha, që është ende i pa ndaluar, Ermal Hoxha, Gentian Gjonaj dhe Olsi Rama. Tani, Zoti Hoxha, së pari, a ka identifikuar prokuroria se kush ka patur në procesi këta automjet? Si pas databezës, Ornella Bregu, që doli nga Akrat, databeza që doli nga Akrat, pas të në konfirmova, me dhe me gazbarë, në konfirmova që doli nga Akrat, por është e pa qertë
nëse e ka bler pas ngjarjes së Zibrakës, pra pronare rezulton në Ornella Bregu, një gazetare kjo, kujtohet mua. Këngëtare ka që fillimisht. Këngëtare ka kënduar, dhe pastaj moderatore të spektaklet televiziv, dhe tani është në Shqipërike, ja. Gazetari unë provoj, po i dite një numër në Spanjë, që nuk... Me bashkëshortin e vetë, familje vetë jeton në Spanjë. Po, në të Spanjë. Pra, kush dhe policia dhe autoritetet e ligjit, a janë interesuar, zoti Hoxha, ta din kush e ka këtë makinë, sepse të gjitha, në gjithë deklarimin e sotëm të gazetë bardit, gjithë shka vërtit e rreth këti mjeti. Atyre, po thëmë vetëm fjali për denoncimin e sotëm, përsej do diskutojnë, besoj prapë mbasi të plasën e kolegët, po duke si kur tek fashikulli voluminozi kësaj dosje, përshkak dosje përshkat thash edhe të përfshisë autoriteteve gjermane që ka patur i bollëk informacioni, duke si kur Gazbardhi ka shfletuar dhe ka hequr një kontekst, një fletat, tak, e ka, edhe ka kapur. Tanë, kjo është i qështi që në atë kohë u hetua nga Prokuroria për Krimet e Rënda, Spaku akoma nuk ishte në ide, klasën për 2015. Dhe në Prokurorin për Krimet e Rënda, këta e kanë hetuar të qështje, Prokurori sotëm i përgjithshëm i Republikës, Olcian Çela. Olcian Çela, po. Dhe prokurori tjetër, mos gaboj, është Ervin Kondili. Dy nga prokurorët më të mirë në Krimet e Rënda në atë kohë. Dhe sot janë, njëri është në SPA, dhe tjetër është prokurori i përgjithshëm. Pra, po ta shikosh, më parë ne kemi përdorë kapacitetet më të mira që kishim të hetimit lidhje me këtë çështje. Është bashkëpunuar tash me palën gjermane. Është vërtet që në hetimi nuk ka qenë i lehtë, ka qenë i vështirë, sepse thash, nuk bëhet fjalë për një organizatë vetëm, aty ka qenë një kooperim. Por ata që i kishin dalë garant për gjithë sipërmarrje, sigurisht ishin njerëz që kishin garantuar dhe kishin dhënë garanci që ata nuk do të prekeshin nga autoritetet tona. Në fakt, goditja, thash, erdhi nga autoritetet gjermane, mbase të tonët, mbase s'do e merrnin vesh, në thojnë dhe ata do kishin vazhduar aktivitetin. Në rast se ajo degë grupit apo filiali grupit në Gjermani nuk do kishte dalë më njëherë në treg për të kërkuar blerës për 100 kg kokainë, nuk do të kishte hequr vëmendjen e autoriteteve gjermane. Por ne ndodhemi para faktit kryer që kjo histori në momentin që ka shpërthyer thash ka patur emra të tjerë të përfolur, të cilët jo se janë dhe sot. Por me sa duket kur është marr fashikulli të dosja, nuk janë marrë këta të tjerë. Marr ky. Kjo është për mua nuk është se ka, nuk përbën shumë rëndësi, po aty, po ta shpjetosh atë dosje, ke plot element që mund t'i kapësh edhe shumë të rëndësishme, po sigurisht për lidhjen me botën e politikës ka njerëz tjerë. Lidhje me politikën, por atë po flasim se po të ishte grup ordinerë ata, nuk vinin kimistët nga Kolumbia. Pra, kishin futur kimistën Kolumbia. Sigurisht. Pra, tani vite makina. Por ta deklaron që ka njerëz të rëndësishëm nga bota e politikës. Është nga elementët e kësaj. Ajo makinë është një nga elementët. Një nga elementët. Kush e bëri atraktiv atë makinë? Fakti që regjistrohet, do të thonë ekzistonte me letra si Po mirë, kjo vajza ka pasur që në fillim pronarja o yllit, shumë ngjarje të di në Shqipëri, tjetër kush e ka emrin, tjetër kush është përdorues i mjetit. Pra, nuk është herë e parë që na ndodh kjo. Kjo ndodh shpesh. Ktu është tani. Ky gomar që kapet. Më falni. Si quhet? Kjo që kapet në lem. Se po e përmend disa herë. Kapet në lem. Pra, ai ishin pronarja e mjetit. U bë atraktive mjeti, sepse rezultate që ishte motra e një ish ministre, dhe njerëzit të bënë, dhe është bashkëshorte e një zyrtari të lartë të policisë shtetit, ose ish komandant të gardës republikës. Jo, e djaliti. E kjo e djaliti. Pra, kjo tërhoqi natë... Komandant të gardës, kone kërë ka qënë Berisha president. Kjo tërhoqi vëmëndje, sepse lidheshin, shikot si lidheshin element majtas e djathas, në fakt, to elementet ishin thjesht anësor. Do shta këto si janë të ishin anësor. Ta një vim të makina, dhe të kajoj që përmënd Zoti Bardhi. Zoti Bardhi i referohet të dhënave të sistemit TIMS. Në fakt, të gjithë këto që ka publikuar Zoti Bardhi, sot gjende në dosi, janë në dosi, janë hetuar. Dhe këtë dosje ka parë dhe prokurori ka parë dhe gjykata, dhe trupi gjykus. Dhe ajo ka kaluar shkallë të gjyqësorit, shkallë parë, shkallë dytë, ka qenë gjykata e krimeve të rënda. Me mira që ishim në atë. Qërë. Pra, këto janë brenda ndosje. Stopojmë pak këtu dhe futim... Një minutë vetëm. Po? Se nuk është zbardhë dhe është vequar nga dosje, se është vequar nga dosje a këj personajji, sepse thua që këtë makinë nuk e ka përdorë vetëm një persona, e ka përdorë disa persona. Të makinë, të një të makinë. Po, a mund tjetë një koqidensë që tre antarët që e kanë përdorë... Një minutë, që e ka përdorë dhe orësirama, të tjetë një koqidensë që e ka përdorë në katër.
Ndërkohë, se kjo s'ka qenë taksi apo. Ndërkohë, por muaj me radhë, janë disa makina që janë përdorur, mos është vetëm kjo. Po kjo bë për shkak të emrit. Ka dhe makina tjera. Po ka makina tjera që janë përdorur, mo gjeti makinë me para aty. Kështu që prit se ka gjëra tjera, nuk ka qenë kaq thjesht historia. Po nga që kanë kaluar 10 vjet dhe këtu s'ka memorie dhe harrojnë njerëzit. Tani, ajo që përbën element në atë kohë. Kjo ky laborator disa mjete të transporti dhe këta shtetas janë mbajtur në zhgim nga skuadra operacionale. Janë fotografuar, janë gjurmuar. Në qofë sa ta thonë, është ullur Genci Gjigja, Ermal Hoxha dhe Gentian Gjonaj, dhe një person 25 vjeç, që Gazbardi thot nga verifikimi i datëlindjes, më reziston që është Ulsi Rama. Operacionalia ka fotografuar, ka filmuar. Dhe del po që... Dhe ata kanë lënë provë aty. Pra kjo gjë, ose ata si kanë filmuar fare, ose... dhe kanë patur një urdhër, një minutë, ose prokurorët i kanë patur në dosje dhe gjykata dhe i kanë fshehur. Se s'ka mundësi, operacionalia nuk mund të, në i tavullin... Jemi okej. Okay. Shiko, ti do t'i thuash regjis që të heqi 4 nga ne, ose 3 nga ne, dhe ngelin 2. Por që kama ka dhëndo një spjegime e kanë thirur, jo? Në qështje në shfolur dhe në fillim që është i përfshirë Olsi Rama, është një person tjetër, që po edhe aji, si Olsi Rama ka ardhë në Amerika, që është natë mosh, që është shumë e flokë shkurtra, janë bërë disa kombinatë. Amerika ka ardhë dhe është politikano? Ga, nuk është politikano, jo, nuk është. Edhe Olsi Rama është politikano. Jo, jo, me jo, jo, Olsi Rama, thuet si vllai kryeministit, jo. Pipiqi, Olsi Rama është drejtori Gazdemit, Gazdemi është politikano? Jo, jo, po jo, po këtë përmendë për shkak të dramës. A ishë me i rëndësishëm se politikano? Kënë nga Amerika, po, Gazi vetë është politikano. Tani, çudia që më bën mua dhe besoj të dalë radhën kolegit, këtu është pikërisht ky fakt. Skuadra operacionale që ishte në mbikëqyrjen e gjermanëve. Gjermanët mbrapa. Si e ka lënë Olsi Rama? Tani, ata kanë filmuar, kanë fotografuar. Nëse ata e kanë një foto ose një filmim, ata do ta nxjerrin dhe do ta shohim. Është ky Olsi apo s'është ky Olsi? Se Olsi edhe po të ketë parukë, ka për masa që nuk i fshet dot. Është gjatësia. Se aty jepet vetëm 45 vjet. Ka, duke i por 7 herë nuk do ketë 7 herë parukë. Po ka një element që suhet pra, sa i gjatë është. Është mosha. Basketbollist, pra nuk është Bushat, kalojmë, jo, do kalojmë pas, të lutem. Dhe kjo që do, pra, kjo është gjëja që mua më bën çudi, megjithatë, për mua ajo çështje dhe ai hetim në atë kohë u vënë në lëvizje nga autoritetet gjermane, autoritetet shqiptare u munduan aq sa mund bënin ato, të bënin në ndër gjikundi, ajo çështje nuk shkoi deri në fund, nuk u zbërthye gjithë linja, sepse thash, ishte një organizat shumë e fuqishme dhe për këto shkaqe besoj që aty brenda ka dhe pjesë që çedojnë, por gjithsesi duhen prova të plota, thash aty janë fotot dhe videot që ato tregojnë që artore kush është, me kë kemi të bëjë. Bushat vazhdimisht e kemi dëgjuar këtë gjë për vite e vite të tëra që opozita her pas her del dhe bën këtë akuzën që Olsi Rama është të laboratori Zibrakës. Tani u rishfaq kjo gjë disa orë më parë. Ç'është në te ty kjo ngjarje dhe kjo gjë? Tani u rallë e bëj, po do të ashtu, do të sqaroj pak pozicionin tim. Se në këtë debat jam konflikt interesi. Që? Sepse unë kam pas një misit gjatë në kotër e njës time me Olsin. Dhe para pyet shumë për misit ti, po këtë... Jam i prirur të ashof për mirë. Dhe kam përshtypen që edhe ju si emision, po si për mirë keni. Jo, ne po përpikemi... Doni të ashikoni. Jo, unë po përpikemi, ne po përpikemi të themi... Unë akoma nuk kuptoj gjë nga gjithë kjo historie. Mirë, po duke se nuk është e rëndësishme kush është pronari primar apo fundor i makinës. Pra, këtu kemi një debat. Ha? Po si ta gjejmë tani? Ka një makinë që e ka qarkulluar Olsi Ramën me të gjithë kriminalet. Në qoftë se kjo makinë nuk është... Kush është debati? Është deb... Jo, këtu është jo, makinë... prova që a i po jetë, Olli... A është përfshirë Olsi Ramën? Po si gjendet? Të vetëmi në provë që ata edhin është kjo makinë. Qëfar debati kemi? A është përfshirë? Kemi Gazbardhin, do trafik kokaine. Kjo thot Olsi Rama është pjesë e grupit kriminal të Zibrakës i përfshirë trafik kokaine. Dëgjuam sot deklaratën e zotit Rama, të vogël që thot, to janë shpifje, unë s'kam asnjë lidhje, jep dy elementa që dikë mund të kem njohur dhe mund të kem udhëtuar me në një, po këtu mbaron ajo çështja ime. Unë e lexova shumë me vëmendje tash, mund të jem dhe subjektiv për hir të të shkuarës. Që nuk ka parë bën, po çfarë më ndodhi, çfarë më të rroqi vëmendjen. E para dua të them, nuk ka deri më sot sa dëgjova Gazbardhin, nuk ka asnjë provë për atë që thotane që Olsi Rama tjetë i përfshirë në trafik kokaine.
Pra, ne nuk kemi provë direkte që ishte duke prodhuar. Shkak pasoj, pra, shkak pasoj. Ashtë, nuk kemi. Por ama, duke mos pasur provë të përfshirjes, kemi dyshime shumë të forta që është futur në një mjedis trafiku. Pra që ka njoje me pa person. Dhe jo vetëm që është futur në një mjedis trafiku, por dyshimet janë që nga që është vaj kryeministrit, policia dhe prokuroria e kanë nxjerr dosjen fraksion 1. Se çfarë na thot dosja? Dosja na thot është një person i pa identifikuar. Nën ti identifikoi, një nuk e identifikoi. Po ky i pa identifikuari është i njëjti person, thot prokuroria dhe gjykata, që ka përdorur këtë makinë e famshme dhe ka dal jashtë me këtë makinë që e kanë përdorur dhe trafikantët. Bardhi dha dhe një dy momente që nuk ishin shumë bindëse. Pra thot, në ditën që ata kolumbianët që do prodhonin dogën, do vinin një ditë para, Olsi kishe dal jashtë. Në atë ditë mund të kenë dal 30.000 shqiptar jashtë. Nuk është fakt ky që provon të kundërtën. Por, çfarë kemi fakt tjetër? Që e rëndon vllajën e Zotit Rama. Kemi një fakt që ky person, i dyshuar, i pa identifikuar, që përdor të njëjtën makinë që përdorin trafikantët, kur vjen puna, vendimi gjykatës të apelit, që i ka dënuar këta trafikantë e tjerë, thot, policia dekonspiroi operacionin. Vendim gjykate është i rrallë në Shqipëri, që thot që policia dekonspiroi dhe dekonspirimi nuk bëri të mundur identifikimin e personave të tjerë. Pra që mos i bie gjatë dhe t'jemi në konkluzion. Sot Gazbardhine nuk na dha prova që Orsi Rama ka marrë fasin me kokainë dhe ka bërë shkëmbim në këmbim parave. Por ama na dha indicjet plota që prokuroria me këtë çështje duhet merre. Pra, të gjithë këto dyshimet përdorin të njëjtën makinë, provat, policia u fut për të prishur provat e janë të mjafta, që familjari i një njeriu tepër të përshtatshëm, njeriu më të përshtatshëm, hetohet. Pra, e vetmja gjë që ne kemi sot të certifikuar, është që kjo dosja me fraksion 1, nuk mund të ri më në nënshalet e prokurorëve të spakut. Denis? Ajo që bëri tani është një narrative plote e situatës edhe reagimi i Olsit vetë duket që është e qartë, ai nuk mohon që ka padur njohje me të paktën me njëri nga personat e implikuar, por kjo nuk e bën atë detyrimisht fajtor në rasti konkret, se gjithkush prej nesh mund të ekspozohet në një moment caktuar me njerëz të cilët kanë jetën e tyre, bëjnë ku dëgjohen afera nga më të dyshimtat ose më të parësyshmet ose më të palishmet, por kjo nuk bën automatikisht tjetrin fajtor, apo jo. Nëse unë bëj një jetë me probleme kriminale, paki që ne të dy drekojmë bashkë, nuk të bën edhe ty kriminal ose ne të dy jemi miq. Se ndërtën me këtë që po thua ti, mua më ka ndodhur shumë vite më parë, më prish një makinë dhe mora makinë dikujt, ai nuk jeton me. Dhe pastaj më hyn në telefon të tjerë, dhe më thanë me këtë makinë, me benzinë e ri, jo, do të përsjellim, unë u tmerova nga gjithë dhe e çova me njëri njeriu që e kishte. Dakor. Kështu që mund të ndodhë njeriu mund të gjendë në rasti kur ti informoj. Situata, po, nuk dua të justifikoj asgjë këtu. Jo, qartë, po rasti. Po që rëndom kemi dy le të themi dy tablo të imagjinuara. Rasti kur Olsi Rama nuk e di që është në keq përdorim, pra që miku i vet ose shoqëria e vet përfiton nga rasti që e njeh vllajën e kryeministit dhe i përdor për shembull mjetin, por që ne nuk e dim akoma ende të sigurt nëse ka qenë në atë kohë mjet në pronësi të tij apo jo. Dhe rasti tjetër që e di që përdoret mjeti nga këta persona, por për një aktivitet që nuk është se vetë është i përfshirë. Pra ju detyrimisht ne lidhim dot këtë edhe pse mund të na çojnë indicjet. Pra indicia nuk është një fakt. Dhe këtë gjë, sipas informacionit që un kam, është një hetim shumë i mirë i prokurorisë dhe gjykatës, e cila ka bërë një cilësim shumë të rëndësishëm, që u tha, që e tha Bushati që policia ka bërë dekonspirimin e operacionit. Pra, vetë struktura ligjzbatuese, që është prokuroria që ka hetuar, dhe gjykata,
ka qenë e detyruar të bëjë një etikë transparente dhe të fortë për shkak se është ndjekur procesi nga Gjermanët. Dhe në qofë se Gjermanët do kishin informacion për Olsi Ramën, nuk do ta kursenin, të jeni të bindur për këtë gjë, sepse në qofë se kursen Olsian Çela, apo prokurori tjetër, apo një gjyqtar, nuk e kursen Gjermanët, s'ka asnjë interes ta kursen qoftë ky edhe vetë kryeministri. Kështu që në këtë rast, besoj që kemi një tablo që po përdoret politikisht me një konspekt të nxjerrë nga dosja, pra me atë fashikullin që thot tani, me një ripërdorim sepse e ka bërë Berisha këtë, pra papa i politikës shqiptare, e ka bërë, e ka tharë, e ka larë, sa herë ka 10 vjetë që thot Olsi Rama Zibraka, Olsi Rama Zibraka, do të thënë është një gjë e konsumuar, po pse po e bën Gazbardi sot, është pyetja, sipas me. Unë mendoj që Gazbardi po e nxjerr këtë element se do të vendos një kaos politike. Pra Gazbardi, si pas me, po kërkon kauzat forta për të treguar që është ai leadership okay. politik dhe po godet kë? Po godet kryeministri në përmjet vlajë. Sjemi, ti të një si gjukon kësë një. Qas bëva kimi, në Shqipëri, qas bëva kimi. Unë nuk kam që të komentoj, sepse unë kam lexuar nga media, nuk di në gjëmë shumë, po në di themi gjë që Shqipëri, ne dim për fakt që Shqipëria është nga vendet kryesore të drogës në botë. Në mënyrë proporcionale, me fuqinë ekonomike, me sipërfaqen, me popullsinë, ne kemi arritur një sukses e kemi kapërcyer shumë herë vete. Ne dim që Shqipëria, në Shqipëri pastrohen paratë, është bërë një nga vendet kryesore të pastrimit paratë në Evropë. Të gjitha shumica e parave vijnë nga trafiku i drogës. Gjithë ky aktivitet kriminal nuk mund të ndodhi dot nëse krimi nuk bashkëpunon me politikën. Ky rast, një nga gjërat që teksoj tani është që ti investohet në pajisje për një laborator shumë të madh, ku do vinin sasi të mëdha, do përpunoheshin, do të thotë që ata persona që kanë marrë të paktën kanë pasur një premtim ose një besim ose një themi garanci konkrete që nuk do kishin probleme ose të paktën do kishin mbrojtje nga policia apo nga prokuroria apo nga politika, unë nuk e di. Pra, ne mund të themi me siguri të plot që politika dhe droga janë të përfshirë, janë të lidhura, kum shumë dhe kum pak. Po që se politika do ishte kundër drogës, po që se policia do ishte kundër drogës, nuk do kishim të gjendje të drogës në Shqipëri. E para, e dyta është që fatkeqësisht, Shqipëria ka një problem shumë të madh moral, sepse ne diskutojmë po, do na qëndrojnë ne të hanim drek me dikë apo me dikë. Po të ishim një shoqëri ku morali kishte një peshë të madhe në punët publike, ku morali kishte një peshë të madhe për elitën e një vendi, do ndodhte shumë rrallë që një figurë ndershme të ulesh me një kriminal droge. Do ndodhte shumë rrallë që një politikan të ulesh rastisht me një kriminal droge, do ndodhte shumë rrallë që një artist apo një gazetar apo një çfarë të duash, një pjesë e lidhur shqiptare të ulesh me njerëz të drogës. Që ndodh shpesh që ne ulim me njerëz droga apo me të korruptuar apo me njerëz trafik, ndodh sepse në shoqërinë shqiptare morali ka marrë fund. Sot njerëzit më të rëndësishëm, më të fuqishëm, më të adhuruar, më të respektuar janë njerëz të cilët janë keqbërës. Më të mirët janë njerëz që korruptojnë qeverinë dhe marrin tendra, marrin kontrata, janë biznesmenët grabiqar shqiptarë që vjedhin toka, vjedhin tendra. Më të qinit pasaj janë ata që bëjnë pastrim, ata që janë përfshirë në aktivitet droge, ku përfshihet dhe krimi dhe vrasja. Dhe ky është rasti më ekstrem që edhe këta. Rasti i Shkodrës me zotin me pëllum Gjoka, biznesmenin, i cili doli nga vetëm nga përgjimet, të rastësisht doli, ai është një person i cili ishte shkrirë biznesi, politika, policia, prokuroria tek ai person. Ai person, një kriminal vrasës ka dalë, një kriminal, një trafikant droge, ishte një njeri i afër dhe person kyç, si për politikën në Shkodër, si për prokurorinë, si për policinë. Pra ne kemi këtë gjë. A mund të ndodhi që vllai, kushëriri, ministri, zëvendësministri, prokurori gjykatësi, patjetër, nuk habitem për këtë gjë. Jo, po, që vim tek pika. Mund ndodhi puna sa ka ndodhur as ka ndodhur. Ta vim tek pika fundit. Unë këtë nuk e gjykoj dot, gjykoni juve. Unë vim tek pika fundit. Prandaj duhet një drejtësi, sepse këtë diskutim që tani Busharati thot, a nuk e gjejmë ne, e gjejmë prokuroria. Ky është problemi jon, që ne nuk kemi një drejtësi që të na gjejë. Dhe ne do bëjmë lloqe televizive dhe lloqe politike me faktet që kemi përpara. Ne s'u nxjerrim përpara. Siç e thëve ti, këto fakte tregojnë që këtu ka nevojë për një hetim të ndershëm dhe transparent. Media si i cili nuk do ndodhi. Po pse? I cili nuk do ndodhi. Këtë s'ka asnjë. Pra ne tani prandaj ne ata gjejmë ne fajtori këtu se kësa ka përdorur. Prandaj ne duhet të merrem me faktet. Jo, pse s'do ndodhi? Pse kjo është pyetja pse s'do ndodhi? Pse jo, paraqykon fakti tjetër se spaku mos dalim se pastaj dalim. Po, është tema. Pse problemi është për të ndodhur. Po ja ta them pse s'do ndodhi. Ty të thot gjykata që policia ka dekonspiruar. Cila policia ka thënë? Ke në një polici sot të dënuar për dekonspirim? Ta ka thënë gjykatësi më. Është hetuar fakti dekonspirimit?
Kam pyetje, pyetje konkrete. Gjykatat ka thënë, policia dekonspiroi. A hapi prokuroria një proces për dekonspirimin? Është atëherë pra, kjo është atëherë kosa. Jo më jon 2013, 14, 15. Është atëherë pra, është atëherë. Ne po e vendosim kontekstin e SPAK-ut pra tani. Ora nuk e di SPAK-u dhe drejtësia. Dukem sikur po bëjmë teatr. Kush është problemi? Problemi është dhe prokuroria dhe gjykata kanë pranuar. Ka një person që përdorte këtë targ makine, 45 vjeç, që ka marrë pjesë në mbledhjet e grupit kriminal. Pra prokuroria dhe gjykata thonë, ky personi është pjesë e grupit. Patjetër. Por ne nuk e identifikojmë dot kush është ky person. Po moshën nga kishin gjetur kurse identifikojnë dot. Është pjesë e grupit. Moshën nga dinin kurse identifikojnë dot. Tani çfarë shkrimi i agjentëve? Edhe me 45. Dgjoj. Çfarë thotë 45? Çfarë thot Gazbardhi? Gazbardhi thot, ju pranoni që ka një të paidentifikuar që është pjesë e grupit kriminal. Un po ju them që i pa identifikuari juaj, është identifikuari si Olsi Rama, sepse me këtë makinë që thoni ju, e ka përdorur për dal jashtë. Pra, prokuroria, tani që ja identifikuan të pa identifikuarin, këtë dosjen me fraksion 1 që e ka lënë në sirtar, i bie ta shqyrtoi. Patjetër, pra kjo këtë do të bëj pra, dhe ata do të vendosin. Por un po them, nuk do ta bëjnë. Por as diskutoj. Por kam un kam një pyetje tjetër. Në funksion të kësaj ka problemesh për të gjetur pa identifikuarin. Në kontekst. Në këto vite. Se jamin. Ose nën tjerët identifikojnë. Ata bëjnë një. Jo. Dhe kam një pyetje unë që është. Kam një pyetje unë. Le të thot prokuroria ke ky hetimi me fraksion 1. Çfarë veprime shëtimore ka marr? Po, dali, pra sot, kur akuzon opozita prokurorin, prokuroria du ditë të thoshte. Pa, ne kemi 5 vjetë jetojmë, kemi bërë këto jetim, këto jetim, këto jetim, dhe akoma se kemi gjetur. Jetuar dhe gjykuar ajo. Jo, nuk është jetuar, atere, është jetim. Duhet, është me fraksion, kjo është jetim. Por, ka një problem. Nuk është gjykuar. Ka një problem. Nëse ka patur përpjekje për ta fshehur dhe mbrojtur Olsi Ramën, pse do të përmendej në dosje? Mund të fshihej fare kjo person. Nuk është se policia ka turp të mos e fshihej fare. Ata e deklarojnë dhe e lënë në dosje të hapur, se jamin. Dhe këtë duhet të vazhdojnë, këtë thot Bushati. Duhet të vazhdojnë pikrisht këthe. Po është në hetim ajo. Ajo dosja është në hetim, nuk është mbyllur ajo. Po pra po, por policia, zotri, policia thot, nuk kanë bërë hetim me gjë. Ja është një person tjetër, nuk është se e fshe. Kur mund të kishte mundësi ta fshitë fare. Ta sqarojmë të si element, se shumë edhe kjo është. Kjo është pikpyetja e madhe. Pra, është bërë ndërhyrje policisë në janar 2015-s. Janë kryer hetimet nga krimet e rënda, kanë marrë kohën e dura të 12 muaj. Në 8 mars 2016, pra një vit më mbrapa, prokuroria për krimet e rënda ka ndarë procedimin 335 fraksion 1. Po t'isha këshilluar me Bardhin, do t'i thoshe të tani se këtu 335 fraksion 1. Qa është ky hetim? Qfar përmban kjo dosje? Qfar është bërë me këtë dosje? Këto po pra. Këto do të dhe prokurorja sot. Prokurorja thotë unë jam duke jetuar. Unë du t'i qarë ka për 37 vjetë, më, prokurorja. Të po të shkërgojtë se më. Pra, kjo 3-3-5-1-shi... Po që e Olsi Rama, jo, jo. Po që e Olsi Rama, jo, jo. Po edhe pos që e Olsi Rama, mund të mos e zbulojmë. Ka gjerat pas zbuluara... Jo, 3-3... Vdesin me... 3-3-5 fraksion 1. Po që e Olsi është shumë e vështirë për të bërë. Është një dosje që është atje, është lënë atje. Dakor. Prokuroria për krimet e rënda, dy prokuror që thash sot vazhdojnë të jenë prokuror edhe më të rëndësishëm se cishin. Njëri është prokurori i përgjithshëm, kanë vajtë me ngritje prokuror, po, tjetri është prokurori i rëndësishëm i SPAK-ut. Tek kësaj dozës. Pra ne kemi çuar më të mirë ç'kishim atë. Në rregull. Tani, kjo dosje është veçuar. Pse? Sepse që tek skuadra e gjurmimit është thënë që nuk e identifikojmë dot të njëri, po nuk jepen këto përshkrimet e tjera që sapo thash. Pra, që kemi një person me gjatësi rreth kaq, që ndronë në këtë zonë, ka një foto, ka i filmin, to si janë. Dhe këto e bëjnë të çështjen. E para, ti, se në këtë dosje ka dhe personat të tjerë se janë identifikuar më. Për mua, ata kërësorët fare, se janë fare më, se janë tu. Ata që ishin uqrit e Xhibrakës, që dolën nga randë, se janë fare tu. Por, dhim të pjesa që kemi gjurëm, që e kemi lënë aty. Tani, pse s'u shkuat tek ta tjerët? Kjo është histori e gjatë, duhet na bëfresë yllit bëjmë një mision tjetër, sa ne kish folur kaq shumë për Xhibrakën sa edhe un vet kam pas çështje në atë kohë për Xhibrakën sepse na mbytën s'lin as me dal në ekran për Xhibrakën. Tani vim te pjesa tjetër. Gjermanët në fakt sollën informacionin para prak, po aktivitet në Gjermani, këta
po kërkonin të krijonin infrastrukturën, ta infrastrukturën e kishin në Shqipëri. Dhe gjermanët avun dieni që shiko, këtu te ju është laborator, ju e keni. Dhe ne, po mos sa kishin thënë ata, ne deri në atë moment ne skishim. Do të ishin punë tani thotë. Se di, mase mund të ishte, mase mund mos ishte. Por informacioni para prap na erdhi nga Gjermania. Incineratorët duan 10 vjet për të bërë, tani, këto laboratorë. Vim te pjesa tjetër. Në momentin që janë bër, u bë hetimi, u përcaktuan personat, ata që u kapën, u dënuan, mbaj mend shkallë parë janë vënë 107 vite burg në total. Në apel ran ja 50 vjet. U hoqën ja 50 vjet në ato, lan diku te 60 vjet burg. Për të gjithë personat, pra do thotë që të ulet në seri për të gjithë dënimin në apel, do thotë që ka një fuqi madhore që lviz aty. Edhe pse si thash ishte gjykata për krime të rënda dhe prokuroria për krime të rënda. Dy agjencitë më të mira që kishim ne në atë kohë, dy institucione më të mira. Vim tek e fundit që bëre ti, tek pjesa e makinës. Pra, aty thuhet në këtë dosje 335 fraksioni, që ky personi, 45 vjeç, ka njohje me këtë person të tjerë, është ka lviz, ka kaluar kufiri, thotë të paktën 19 herë, mund të ketë atë ky. Të paktën 19 herë. Të paktën 19. Sepse ke Kosovën ti që së regjistrohet fare. Po. Dhe ka të kaluar në ku dusht janë dhe dhe siç e Kosovë quhet ja shtet. Po kaluave kufirin. Shikoj, nga Kosova mund të shkosh në një vend tjetër ylli. Me qartë. Po si në Shqipëri, aty do të merresh me një autoritet tjetër, ose mund të dalësh nga pika e Vermoshit ti për Malzi. E ke fare kollaj, nuk është se kanë kontroll të madh aty, po gjetë lidhjen e duhur. Atëherë vim te kjo pjesa. Organi i hetimit në atë kohë ka thënë që ky personi nga veprimet që kemi bërë, pra janë marrë me përgjimet ambientale, përgjimet telefonike, me verifikime në sistemin Teams, me deklarimet e personave që janë dënuar, sepse kanë folur edhe ata. Dhe thotë, ne nuk e kemi identifikuar. Tani, me gjithë të grupit të madh njerëzish, gjithë saj çështje kaq të madhe, dhe mendoj që të lije gjurmë, për nëse do të ishte Olsi Rama, do të ishin provat, do rizë, dhe mua, jo, do kishe i gjë. Ose s'do të ishte fare, s'do ishte ndarë. Ose do kishte dalë. 335 fraksionishi. Logjike. S'do ishte, nuk ishte i përshin fare. Dhe shë duk fare si dosja. Se problemi është në qëfar pozicioni është Olsi Rama. Nga jo që u thash pak më parë, thash që këtë gjerë ka marë përsi për njerës, i që ishin akoma dhe më të fuqishëm, kështë të në prova në treg, vazhdojnë t'jene akoma të fuqishëm, më të fuqishëm se Olsi, se jerdi nga Amerika. Politika po në treg. Po nga politika më jo nga treg, po ku do jenë atë hidraulikë, politikë do jenë, po ata të fikin derën. Si do e fusësht ti, laboratorit? Fikin derën, thoj. Po ata të fikin derën. Ai nuk është laborator vaj. Ai është laborator kokainë. Pra, vetë kolumbiani, po nuk u bind, dërgon këtu njerëz. Laborator kokaini nuk para një njeri, mo. Po ima jo... 2-3 parët po të futen shumë, mo. Në atë kojulli. Po të futen shumë. Në atë kojulli. Dhe mënyra si punojnë kartelet kolumbiane, ai nuk ta jep ty atë aktivitet, po s'pati bindje vetë. Vinë ku ata, e shikojnë, e certifikojnë dhe ikin. Pra ne po them që në këtë histori kanë dalë bolivian, kanë dalë kolumbian, kanë dalë kubanez, ka qenë goxha e madhe jetim, kanë ardhur prokuror në Kolumbia, ka një jetim tjetër Kolumbi për këtë çështje, që ne se dim si ka shkuar mbrapa. Por sot ndodhim para këtij fakti. Pra, prokuroria në atë kohë dhe policia dhe gjykata sa më mbrapa në atë kohë, çuditërisht e kanë lënë këtë dosjen kështu. 335 fraksionishin, e kanë lënë me këtë pyetjen e madhe. A janë bërë hetime më mbrapa, tha se Amini? Nuk rezultojnë të bërë hetime. Pse? Ajo çështë se ti e kanë ngelë ashtu. Do të thonë s'kan dot azim me këtë dosje. Ajo çështë kanë ngelur ashtu, ajo dosje është depozituar aty. Jo, pak... Pra, dhe kjo gjë të lëndërt evaziv dhe eksperienca që kemi ne në të kaluar me histori të ngjashme, atëherë të krijon dyshimin, derisa ta thonë që ky i njefta të mbllokë rrimin dhe këta tjerë. Atëherë ky i njeft. Atëherë meqense ky i njeft dhe ka hipur te kjo makina, se s'e ka bër ky këtë dhe bëjnë gjashmëri, bëjnë krahasimin, pastaj mundohen ta lidhin me çështjen e Habilaj Tahiri apo me historitë e tjera që ka Shqipëria. Por kjo është ky ka qenë një hetim që duke patur mbikëqyrje ndërkombëtare, u mendoj që prokuroria, nëse do të kishte të bënte direkt me personin e fjalë, nuk do ta kishte veçuar. Si dosi, nuk do ta kishte veçuar. Nuk duhet ta kishte veçuar. Nuk do ta kishte veçuar fare. Se kjo gjë ka lënë gjurmë. Po pra, këtë po them dhe unë, kjo pyetje ime ishte që kjo gjë ka lënë gjurmë. Tani, kjo që thot Bardhi, fjali e fundi ka bënë ta mbyll. Nuk e ndoshta se përmendte fare që ka një person pa identifikuar që do të ta fshite. Kjo që ka bërë Bardhi. Është kjo një a shërben? Ndoshta s'ka qenë fare. Po po, s'e di. Kjo që ka thot Bardhi. Kalojmë këtë temë dytë. Kjo që ka thënë Bardhi sot, ylli.
Kjo që ka thënë Bardhi sot, a mund t'i shërbis spakut për ta hequr fashikuj të këtë dosje? Dhe a ka spak kompetenca për ta hetuar? Këtë 3-3-5 fraksion njëshin dhe për ta hetuar, pra a ka mund si spakut se kemi të bëjmë e grupë? Po, kjo është pyetja. Kriminal. Pra, se në qënë se kemi të bëjmë... Avokatin, po, pra, këtë rezimin pasërën e këtu në e kishim, se e kishte marë dje, e kishte marë që dje televizioni Syri. Avokatin që kemi ne, që është migi emisioni, Eugeni, ishë prokurori, ishë prokurori dhe e pyeta unë paka, dhe i thashore ti zotrita një që mendim këti. Pa ishë marrë me këtë dosje më duket. Ja, ja ka qënë prokurori përgjithë. Sepse unë e di që kam qënë debat me te Fevziu për dosjen e Ziprakër. A i ka qënë drejtu si prokurori së kriminalit të rënda. Ishë marrë kë, dhe unë për këtë arsye e mora. Unë e mbaj mend që kam qënë dhe më ka shpjeguar dosjen. Djeni mund këtë patur, po unë e mora, një minutë e mora sot. I thash unë avokat. Dhe e mora dhe pak vonë që me i denë që të vinde këtu, e kishtë e rëmbyrë që në pekan për para. Dhe i thashun, po që është kjo gjithë të një, të është? Dhe e inde të i rëmbej. Që është, të inde i rëmbej. Që edhe ta shtensionojmë... Dhe gjo, i ke të gjithë banacet në funksion të këtë. Edhe ta shtensionojmë pak të temë, se shumë media se kanë dhënë fare, ore. Edhe ne ta trajtojmë në mënyrë më të letë, mire ke qërë. Jo, jo. Ne apëm pjesën e parë këtë apëm, po që... Drejt më drejt. Po ne ta një qatë, të themi e ka bërë kë. E u gjenë. Ne folëm për dosjen e Ziprakës në përgjithësi. Të themi, po një minutë. Po Ili, e u gjeni, ka qënë... Ka qënë krye prokurori i krimeve të rënda. Tani Eugeni thash, si e mendon ti këte? Jo, mo jo, i thash, si e mendon, ose jamin. Po për nga thuaj, ha? Ja, kanë fut pak. Këta që kjo që e nëzirë, të një dhe e ka fut pak, se si janë prova. Tani, po ka një problem shumë të mathu. Ne tani mendojmë që ka prova, si publik. Po. Dhe ne kemi një prokurori, kemi drejtësi. Duhet të hetoj. Të cilët i paguajmë dhe ata kam për detyrë që të hetoj. Tani s'pak ka të drejtë të hetoj këtë... Qarë ndodhë sot? Po që kemi thëmë në për... Ka të drejtë të hetoj s'pak. Ato masakra peshkë pjesë njëse janë... Pa Morxha dhe Denisi japin një përgjigje. Kemi thëmë s'ka provo. Ti shkoj pak asaj rridhoj si tha tani, ka edhe një element tjetër. Një nga personat e hetuar është një kolumbian që është vetë dorëzuar, për shkak se nga që ndodhi kapja e laboratorit, a i kishte frikë të kthej atje se dojë ekzekutoni, si që ndodhë në tila rase, dhe i është dorëzuar autoriteteve shqiptare dhe ka një deponim shumë të kthjellët të gjithë proceseve që farë ndodhë dhe kush ishte i përfshirë në DNA-n e ti. Dhe natyrisht, po, dhe duke u marrë... Dhe kriminalisht të kërë ndeshëm, ka ndimuar drejtësin, mi ka thënë gjitha kriminalisht. Tani, Oneri Tan, kjo ideja që gjithë shka është me pikpyetje dhe me dritje, unë nuk jam i prihur që ta shohë, që unë shohë atë që mundohë... Gjitha një do përdorësh një deklaratë kriminalit, për të thënë që nuk ka gjë. Unë s'po përdorë asgjë, mëse se ka mbaruar... Po mi më të mbaroj, pas taj ti dilë ke konkluzioni. Unë po themi që rasti Babale ishte një skandal, që ne umorëm një 2 vjetë dhe dojnë një dëshpërim total politik, një skandal... Unë të po ta themë unë pra, që është një totalisht një dështim politik, e kupton? I organizuar keq, i ekzekutuar keq, edhe me një dështim total. Kjo është një babale tjetër, ja pra ja, ta mbaroj. Kjo është një babale tjetër e cila përdoret gjithmonë në mënyrë të gabuar, në kohën e gabuar dhe me dështim ke për ta parë që është nuk i prodhon. Jo, po them gjë tjetër, po them gjë tjetër. Ata po i përdorin politikisht dhe e kanë gabim se nuk do i prodhoj asgjë. Atyre si prodhoj asgjë me Gonegal, do i prodhoj tani Olsi Rama pas 10 vjetësh tek Ziprakë që ka bërë papa i politikës shqiptare, cop duke fol një 10 vjet për çdo ditë me radhë. Tani, ti the, ky the ti nuk iku kolumbisë se kishe frikë se e vrisnin, prandaj u dorëzua the ti. Dhe tani vati tregoj gjitha, nuk ka frikë se mos e vrasin kur tregon gjitha. Fal, të nuk e thashun. E kanë thënë ata që janë marrë me këtë punë, se unë nuk e shpika nga vetja. Unë fola me njerëz dhe më than këtë gjë. Tani nëse më kanë gënjur ata që merren me këtë punë, unë po të gënjej dhe ty, po gënjej dhe publikun. Më kanë thënë që ky njeri është vetë dorëzuar dhe ka bërë një deponim total për DNA-n e tij, për operacionin, se nuk kanë dalë rastësisht to gjithë to narrativat që tregojmë ne, si vinte droga, si bëj në për rrota e gjitha të tjera. Unë kam një pyetje. Kush është implikuar etj. Tani, ky Olsi Rama që del edhe thot, pa pik turpi, se po e marrin mirëqenë sikur Çeka Olsi Rama i përfshirë, dhe Çeka aty me njoll, edhe që kanë gjithë të burime që mbagan të këtë diskrecionin total të Olsi Ramës, mu më duket një konspiracion një arë zakonshëm, që edhe Gjermanët qep kanë gojën, që edhe ishë prokurorët, edhe gjyqtarët, po do flisnin dreqit të hajë, njëri do flisnit, do rrithë dhe kjo informacion. Se po t'ishim kajt diskret, do ishim ku e ku mbitja. Nuk më përgjithë, atë pa kompetenca për të gjykuar, për të jetuar të qështë. Kalove që kishe fol me atë me Eugenin, po se me Eugenin ka qenë drejtusi i prokurorisë krimeve të rënda. Shefi,
prandaj e dinte. Prokurorët janë Olsian Çela dhe Rinkon Dili. Janë dy prokurorë. Bushaqëllat e mund të kanë hetur. Dolize, Dolize. Mbyllë se Dolize. Pjesë e temës është dhe kjo se tema duhet daravitur sot. Nuk është po flasin aty. Tema nuk duhet fokusuar, duhet daravitur dhe zhurmat e mia janë pjesë e daravitjes madhe të temës. Dhe ti prer të par bën një tregje pak dhe unë e kam patur kështu se bëra pjesë e daravitjes. Po bëra shumë mirë. Por se do isha idioti vetëm. Atëre po e thuni pari, po them. Idioti vetëm. Olsi Rama e ka bërë këtë drogë. Mirë. Jeni dakord? Jo. Ne ta mbyllim. Nuk jemi. Ë? E ka bërë Olsi. Tani vim te pjesa, ai ka bërë Olsi. Ku janë provat? Tani pse pikërisht? Mund dalë dy tjerë. Kjo është një gjë që përfitet 10 vjet Bushat. Dhe tani del kryet mirë bën. Nuk ta nuk ma le prap mbytyn. Po se sot në gjendjen që është dosja, 385 fraksion 1-shi është lënë atje. Nëse Spaku ka interes për këtë punë, mund ta marr. Sot, edhe një herë, mund ta rishikojnë për kompetencë. Ai takon Spaku, mendoj që i takon Spaku se kemi të bëjmë me grup të strukturuar kriminal. Dhe grupi strukturuar kriminal do thotë që merr Spaku. Dhe duhet ta marr. Spaku e vlerëson që duhet ta rishikoj këtë çështje në bazë një kallëzimi që bën ish ministri i drejtësisë, se Gazbardh ka qenë ministri i drejtësisë, nuk është thjesht jurist, pra ish ministri i drejtësisë. Edhe jurist. Atëre duhet ta marr. Spaku duhet ta tërheqi dhe çikoj. Ka element për të hetuar, kush është ky? Që u çeka ka një vështirësi të thash, për fat mirë, ai Olsi ka ca për masa që nuk e ngatron dot kollaj. Okej, okay, okej, okay, po duhet ta marr domethënë. Ti ande identifikon kollaj atë. Tani pas dhe që ne të bim rehat në këtë histori. Por unë ta thash, kush e organizoi Xibrakën? Kush ishte financuesi? Kush ishte mbas Xibrakës? As u zbulua ndonjëherë, as ka po të zbulua ndonjëherë, as ka po të kap ndonjëherë. Se ishin nivel shumë i lartë këta gjëra. Edhe po u hap kjo duhet i kotësh. Kjo hapet për këtë gjë, mund ta kapin sot ata. Po gjën tjetër kanë lëvizur 9 vjet ylli, tonelata kokainë kanë hyrë kanë dal nga ky vend, e nuk kishin filluar akoma bananët. Droge vjetra ajo thua ti. Po ajo është mykur tani. Por Spakun se pengon njëri tari hapi. Dosja është e veçuar. A do të duhej edhe Edi Rama të reagojë dhe të jap një përgjigje? Nuk kam një përgjigje. Ai ishte tekst i shkruar nga Edi Rama, jo nga vllai. Teksti i Olsi Ramës. Tekst politik ai, domethënë përgjigja e. Po dhe ai ndoshta ditë Olsi Rama kishte stilin e zotit Edi Rama dhe ishte përgjigje politike. Domethënë ajo që më bën përshtypje mua me këto përgjigjeshtrimet që bëjnë, është ai më shumë gjante me tekstin e Jorgo Goros nga Burgu po, sesa me tekstin e Olsit. Domethënë nuk ishte ishte një tekst i rënduar politikisht, një tekst që kishte politizuar gjithë përgjigjen. Mund gjithë Jorgo Goron sot këtu. Dhe një tekst që linte vend për dyshime, jo njoh njërin pas njoh tjetrin. Tani çfarë do të mendoj unë që jam qytetar këtu? Ky njëf ka njërin, po pse e njefti këtë njërin? Okej. Okay. E ke ndihmuar këtë njërin? Pra ai tekst nuk sqaron asgjë, përkundrazi ngre më shumë dyshime sepse kishte trajtuar problemin politikisht. Ai që më përshtypesh kjo gjë këtë thosha. Ora si nuk ka një akuzë si ti bëhet dikush dhe ta filloj përgjigjen me fjalën. Jo, unë nuk e kam bërë këtë gjë. Jo, kjo makinë nuk është e ime. Jo, unë kam lidhje. Po fillon sulmi që është i bërë, që këtu ti kupton, edhe po mos kishte dyshime, unë nuk e kisha lexuar tekstin. Dhe isha ta thashë përpara që se kam ide fare kësaj çështje dhe nuk di çfarë them. Po ku lexova atë përgjigje thash ti mi rrezikshëm duke pritse, patur idenë me qafti. Prit se këtu thash unë. Kjo përgjigje thash unë nuk është përgjigje direkte, se njeriu thot si jam unë. Tani një pyetje të fundit kam unë. Supozojmë për një moment që gjitha ato isa Gazbardhi kanë një rëndësi të jashtëzakonshme dhe janë prova. Janë element. Ore, po, indicie. Po supozojmë. Janë drejt provës. Në mënyrë hipotetike, supozojmë, themi që janë prova. Tani, këto a kanë qenë aty në dosje? Aty më jo kanë qenë aty. Se meren pikrish pas 10 vjetës këto dhe i hiden në trek. 10 vjetës. Dhe të kur ti e dikë të gje, për të njëjtën arsye, tani e zbuluan këta. Për të njëjtën arsye që po hetohet Partizani. Klubi Sportiv Partizani. Për një arsye që po hapet çështë vjetra. Për politikë, më. Bëshat, edhe ti mendon për politikë e njëjtë gjë. Po tjetër. Po atë politikan është ai politik bën. Pra në qofse i politikan ka një fakt dhe nuk duhet vej, nuk duhet bëj deklarat, zuhet ta luftoj kundërshtari po patë një fakt. Patjetër, më këtë bën politika. Në qofse kam një fakt kundër te, dal dhe bëj publik. Qofse kam një fakt vetëm prokurori. Kjo është politika. Ktu s'ka asgjë të keqe. Ska zi të këtë gjithë dhe. Ska zi të këtë kuptimin që këshu funksionon politika. Politika funksionon që ti bën kontrast me kundështarin. Ti duhet gjesh ta dopsosh kundështarin. Pra, i mos tek Zoti Bardhi nuk ka vlerë për të parë a duhet ta bënte apo jo. Supozojmë se Zoti Bardhi tani e ka parë dosjen.
Ose tani kanë thënë, duhet veja i patjetër, duhet ta bëj publike patjetër, çfarë ke? Paku s'ka asgjë, vetë drejt. Shikoj lë. Duhet të kemi pak në kosten e po flasësh me 2024. Ka qenë 2015-a, 2016-a. Ministri i Brendshëm ishte Sami Tahiri. Me Sami Tahirin, që ishte ministri kampion i qeverisë, nuk mund të lindin gjurmë. Edhe po tishte Olsi, nuk do të ngeleshin gjurmë për Olsin. Po e nisim nga e kundërta. Pra po tishte Olsi me ministër Tahiri. Ti mendon që ai nuk ishte puna i majt, më, ai ishte aty për atë punë. Re për gjurmë do para. Që më i fuqishëm atko. Për lëndën e gjurmëve nuk para pyesin shumë. Jo, jo, pyesin se ato ngelen mbrapa ylli. Shikoz, vjen një tjetër mbrapa, i heq nga fashikulli dhe ti s'ke ç'a bën. Kështu që në rastin konkret, po të kthehemi çik në kohë mbrapa, si zhvilloheshin ngjarjet në Shqipëri. Kjo ishte vërtet, si, në fakt, në atë kohë, edhe në media ndërkombëtare, kjo u interpretua si një element që dëshmonte që Shqipëria nuk ishte më një operator i vogël në trafikun e drogave të forta. Po ishte bërë një operator i rëndësishëm. Ja ku e keni provën, ja ku e keni laboratorin, ja ku e keni kolumbianën brenda. Njëra anë e logjikës është kjo, që ore, veti kishin dhe gurin dhe arën, pse do linin provë. Po, kleçkave si hyet kur pse ngelet prova. Një gjë që mund mos ta zhdukin dot një ajo që ne duhet na shqetësoj them un, është që ore si ky personi që ngeli pa identifikuar rastësisht dyshohet se është vllai i kryeministrit të vendit. Ha? Është pikë pyetje e madhe kjo që nuk e kalojmë dot sikur s'kam. Po patjetër, pa ajo e ktheu çështën. Dhe si pra po bëj hipotezë, në qoftë se qen ka implikuar vllai kryeministrit vend, gjykata na thot policia hyri dhe dekonspiroi informacionin duke prishur aksionin përpara. Jan pikpyetje të mëdha këto që nuk mund të kalohen kaq kollaj. Domethënë, në këtë vend ne jemi të prirur më shumë të dyshojmë ke organe që mbyllin çështje për këta të fuqishmit e Donald Jus dhe Yuri Kim që do kapshin këta spaku, se sa që i shkojnë der në fund për t'i jetuar. Pra, kjo është nga jo çështje që unë jam sineritani, nuk do ketë kur, nuk do ketë kur zgjidhje, por publiku do i ngelet një shije keqe në gojë. Kam unë një po, qështja, element. Qështja, një moment tani, lutem. Është gjykuar, është hetuar, është gjykuar. Pra kjo pjesa tjetër nuk rikthehet më, se nuk mund të gjykosh për të njëjtën gjë. Por çështja që është veçuar, sot thashë edhe një herë, është hapur. Është spaku? Identifikimi i këtij personi është hapur pra. Tani, dhe pyetja ime është a bën e tipe për ta identifikuar të personin? Pra, ja kam një pyetje konkret, fal Barova. Tani që zoti Bardhi dhe akuzon në drejt pa të drejtë vllajën e kryeministrit. A do të hetojnë ata që hetojnë dhe thonë, ore ta verifikojmë, mund të jetë ky, mund të jetë ky. Nuk ka rëndësi. Ka dy mënyra sot. Pra, ore nesër duhet ta thrisë po, spaku po, si Ramën. Pra, do ata për ta shkëndur, për ta shkëndur. Ka rëndësi, Gaz Bardhi ja futi kot. Ç'është ajo që dron? Nëse Bardhi nesër bën. Kam një pyetje, kam një pyetje, shikoj edhe një herë. Unë dua të identifikoj një person, se kam identifikuar dot kam 8 vjet. Del një politikan i cili më të det pa drejtë, thotë, unë mendoj që është ky dhe jep ja dy fakte që po ti shikosh kështu, janë të arsyeshme në kuptimin që ja vlen ti hetosh. Nuk janë prova. Tani prokuroria do ta hetoj, do ta thresi, do shikoj sa i gjatë është, ka ne fotografi kanë gjatësi që me këtë informacion ta bëj. E para, e dyta është, u hetua ndonjëherë kush e dekonspiroi nga policët? Si u dekonspirua? Se nëse gjykatë thotë me siguri është dekonspiruar, ka dhe një provë. Ky ka pasur hetim për këtë? Ka pasur hetim të shërbimit kontrolli brendshëm të. Jo, jo, prokuroria, po të kontrolli brendshëm si çfarë tjetër. Policia se ka bë. Po pra, prokuroria hetoi. Po policia ka dekonspiruar si dëni ti thua, kontrolli i brendshëm i kontrollit që dekonspiroi të kontrolloj kontrollin e dekonspirimit. Ka vetëm dy rrugë. Ose prokurori me atë që ka dëgjuar dhe atë që ja lejon ligji, pra quhet hetim kryesisht. Ai e ka dëgjuar, e regjistron, kërkon materialin, hap çështjen nesër. Ose nëse se bën vetë prokurori, zoti Bardhi formulon një kallëzim se është jurist, ja çon atyre dhe i kërkon minimalisht si deputet i thotë dua informacion lidhje me këtë çështje. Dhe prokuroria o e përjashton, dhe pastaj prokuroria është detyruar të kthejë përgjigje. Ose ti thotë ne kemi vullosur këtë çështje, smerimi më, ose ti thotë
Nga ky moment ne do bëjmë këto veprime. Kjo është çështja kryesore jona, se kemi prokurorike paguaj. Atëre, se ne mund të flasim sa duash, po çështja, a janë prokurorët ka shqetësuar sa ne, ata prokurorët që kanë atë dosjen, pra, sa ka 353 fraksion 1? 335 fraksion 1. Ata kanë harxuar kaq kohë sa harxuam ne për të vrarë dosja e personit. Për të ngjarë, sa mbaj mend është dosja e personit identifikuar. Pse mos zgjodhen ata që të vrasin mendjen se ç'themi ne? Sepse atëre, sepse ne po vrasim mendjen, ne të konkludojmë. Ora ata kur doli sot Gazbardhi, un jam prokuror i çështjes, del një nga detyrtuesit të opozitës, dhe un jam prokuror i çështjes. Çfarë bëjun të nesmen? Po më prokuror përgjithshëm. Por vetëm punë orën 8 të nesmen. Të konkludojmë. Vetëm punë, çfarë bëjun? Vazhdon. Un besoj që nuk kemi themi më tej, e kupton? Kjo një histori do vazhdojë uri, po për sot me gjithësot do vazhdoj tuaj. Po e di kush është gjëja më keqe këtu. E di kush është gjëja më keqe këtu. Do të them unë që gjëja më keqe është kjo. Që ne duam një përgjigje. E di kush është gjëja më keqe? Prokuroria nuk do hetoj, personi që i pa identifikuar dhe opozita do ta përdori vazhdimisht. Po pra, dhe po këtë ngjarje do kemi dhe nesër dhe pasnesër dhe pra çfarë ndodh? Nuk i shërbet i opinionit publik, jo vetëm me drejtësi. Do ta çosh deri në fund. Po. Dhe Gazbardhi do vazhdoj të thot, un kam besim ke Spaku. Se ka devizë të. Asgjë s'ka për të bërë. Dhe Gazbardhin do të dëgjosh. Bile po të doj të shtoj. Un kam besim ke Spaku. Pyetja ime është, ne do dhe yli. Amerika do të thot, do shtoj po të pra, se ka po të Amerikën mbrapa. Po. Është Amerika që ne kemi mbrapa thot e pra, cila e ka ndërtuar këtë. Çështja është përgjigje pse po e bën Gazbardhi këtë histori. Mbarova këtu. Çështja është këtu. Do të vendosim ne do vazhdojmë të bëjmë logje me këtë çështje apo drejtësia që paguajmë do na ndërpresi logjet. Do na ndërpresi logjet. Do thotë është mos u merrni se e zgjidhim ne. Edhe po të përpiqemi ne se Amin ne nuk mund të shfaqemi dot. Prandaj që prokuroria më të bukur, më të pashëm. Ne logjet kemi ndonjë. Se politikanët e pushtetit në Spakut për të mbyllur. Prandaj pushtetin edhe pushtetet e tjerë. Ne aq kemi ndorë, aq mundem. Se për Gazbardhi, themo Gazbardhi. Jemi vonë. Të nderuar televizikus tani ne po përpoqim, thoshim në një gjë. Të gjeni personin pa identifikuar, po personin pa identifikuar me metoda refanore. Por personi i pa identifikuar nuk është ndorën tonë. Ta dini qartësisht. Fundja pse duhet ta identifikojmë ne? Pastaj pse ne duhet ta identifikojmë kur ata mbrohen aty me binda me atëra para sta mbyllësh. Është vërtet qesharake që ke të gjitha shkallët e gjyqësorit flasin për një person pa identifikuar si një UFO. Kupton ti? Atëre Kaiser Soze. Atëre haruam edhe një element tjetër. Që zakonisht se këta të Saliut nuk i kanë të rralla këto lajthitjet që lëshojnë. Babale, zakonisht, babale. Kur lëshojnë lajthitje këta të Saliut, gjithë mediat e fugës i ke dëgjoni dhe një lajthitje tjetër të Saliut. Sot kishin heshtje varri. Nuk sa në sot? Ja quajtën lajthitje Saliut të nuk flisë. Ja, për kishin halë tjetër. Po se doli Saliut. Ja, kishin halë tjetër. Fare për tjetër. Qa përdo? A mund të bëj një komendari se më përqeju shumë me këtë të bëshatë? E për jo, për nuk bëndo të. Po për të një gjithë bëmën. Po që e në lekë të dhe më ikë. Shumë ku jemi ne. Ore, do më ikë tjetëri tani. Eshtë Belind Këllici duke pritur tani. Po Belindin pret. Si preto? Në gjë mua. Ja, një nga Amerika që më shkruan gjithmonë, i shkreti gjithmonë. Po dëgjoj sekondë. Ç'i bëjun këtu? Ço sa bëri Bushati, po shkoj sekondë. Gjithmonë i shkreti. Ku kemi arritur ne? Bushati bëri analizë teksti, tekstuale. Pra ne në vend ta thot prokuroria kush është personi pa identifikuar, ne vrasim mendë kush mund të jetë, gjykoj mediat, bëjmë analizën e tekstit mediave të pushtetit për të gjykuar. Të nderuar të rishikues kaq kaq ishte kjo pjesë. Tani në pjesën e dytë ne do të kalojmë në një moment tjetër. Do të jetë këtu zoti Belin Kliçi bashkë me ne. Këtë, këtu kemi persona direkt. Edhe këtu ka një profesor pa identifikuar. Si janë ndaluar sot? Edhe këtu ka një person që përmendet emri kur. Por gjithmonë identifikohen këta persona që janë aty si drejtorë si kështu, e kupton? Fare shkur publicitet, Belin dhe niset me njërë nga kati partë, të niset drejt këtu, dhe vazhdojmë pas publicitetit të shkurtër.